فت إمام نبوي رحمه الله تعالى نرفن أبو ذر رضي الله عنه سدسا نرس إثان بيغامير صلى الله عليه وسلم نكالوان بسانكت مسوابا فالا سيكور سفالمي أجرين سيكور سأجرين dhe japin sadaka nga pasuria që kanë. U tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a nuk keni, a nuk ju ka dhënë Allahu dhul xhelal edhe juve atë që mund të jepni sadaka? Ai u tha, në çdo thënie subhanallah llogaritet sadaka. جثني الله أكبر لغاية الصدقة جثني الحمد لله لغاية الصدقة جثني لا إله إلا الله لغاية الصدقة أردري من التمير لغاية الصدقة ندري من جاكيشة لغاية الصدقة مدية إذا مرضنية انتيمة كقاضي كوش بريوش لغاية الصدقة إثان të panishme që ishen aty, o i dërguari Allahut. Edhe kur dikush për neve e shfryn epshin e ti, do të fiton se vape, i tha për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, qka do të ndodhte nëse ai njeri e shfryn të epshin e ti në haram, a nuk do të kishte mëkat, sa gjithashtu nëse e vendon në halal, ose e shfryn epshin e ti në halal, do të ketë shpërblim për Allahu dhul xhelal. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi sahihun e tij. Vazhdojmë me sqarimin e rrugëve të shumta të lloj-llojshme të veprave të mira. Dhe ky hadith ne përmend 6 mënyra ose 6 veprime që janë shpërblime të Allahu subhanahu wa taala. Dhe ka të bën me stolisjen e besimtarit me këto tipara dhe veçori dhe veti. Pra personaliteti musliman dallohet prej tjerëve me garat që i bëjnë me zveti në veprat mira. Dhe ky hadith i nxit besimtarit me i përvjel krahët edhe mu përgadit për të bë gara njëri me tjetër në veprat mira, për dallim prej njerëzve të dunjas që bëjnë gara njëri me tjetër në vepra të dunjas. Dhe i motivon besimtarët që komunikimin mes tyre të ngrisin në nivel të lartë. Për shembull, këtu tregohet disa burra, disa njerëz prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë ardhur dhe tani e qajnë një hall me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E bëjnë një bised ku ata shfaqin një dilem e cila u ka ardhur ndërkohë dhe kërkojnë zgjidhje dhe sharim për te. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me kulmin e edukatës, me kulmin e mirësjelljes, me zemërgjërsinë më të madhe i pranon ata dhe dilemat e tyre edhe në formën më të thjeshtë edhe më të qartë ua largon këtë dilemë dhe ua jep atë sqarim të nevojshëm edhe të duhur. Dhe kështu duhet të qenë komunikimi mes muslimanëve. Që për gjëra që nuk i kuptojnë të pyesin, për gjëra që kanë dilema të kërkojnë sqarime. Edhe të mësojnë gjëra të reja në jetën e tyre. Andaj, në këtë hadith, mësojmë gjëra që ndoshta dikush për nesh më harët si ka ditë. Se jetë e muslimonit e tëra është adhurim. Me adhurimet konkrete që janë si rituale, me pjesën tjetër të përditshmërisë së jetës, madje edhe argëtimet dhe dëfrimet e ti shëndronë në adhurime. Andaj kjo është përparësia që e ka një musliman kur e mëson në fejnë Allahu dhul xhelal që e tër jetë e ti i bët i badet dhe adhurim për dallim prej fejve tjera që
Nëse nuk i bëjnë ritualet e caktuara në vendet e caktuara, nuk mund të jenë të devotshëm në fenë tyre. E punët e dunjas nuk ka shanse të futen të bëhen ibadete. Atëna, kjo është për mirësive të mëdha që Allahu Teala ka dhënë umetit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Që edhe gjërat e rëndomta të jetës e mos fjali e gjithashtu dëfrimet edhe argëtimet i shëndrohen në adhurim dhe ibadet. Pse kjo? Sepse definicioni i adhurimit dhe ibadet të ne është më i gjerë se sa tek të tjerët. Andaj, çka do thot adhurim në definicionin e shëriatit islam? Çdo fjalë apo vepër e brendshme e zemrës apo e jashtme e gjymtyrve tona që me të e fiton kënaqësinë e Allahut dhe që me të është dhe që të cilat i don Allahu dhu gjelal është ibadet. Për çdo fjalë dhe vepër e zemrës qoftë apo e gjymtyrve tona të cilin e don Allahu dhe me të cilin është i kënaqur Allahu është ibadet. Çdo fjalë dhe çdo vepër qoftë e zemrës apo e trupit, çdo lëvizje që ti e bën shënohet ibadet nëse është vepër të cilën e don Allahu dhe me të cilin është i kënaqur ai. Pas çka ka veç namazi ibadet, çka ka veç agjërimi ibadet, çka ka veç haxhi ibadet, çka ka veç zekati ibadet, çdo fjalë edhe çdo vepër që ti e bën dhe atë e don Allahu, do thotë është brenda suazeve të veprave që me të e fiton kënaqësinë Allahut. Dhe e don Allahu dhe e fiton kënaqësinë Allahut me të, është ibadet. Dhe për këtë shkak kur e përmendi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veprat e mira, i përmendi edhe marrëdhëniet intime që i ka një mashkull musliman me gruan e tij. Dhe për këtë shkak edhe sahabët në fillim reaguan, thonë, si ka mundësi që njeriu e shfrin epshin e tij të shënohet sevap, edhe erdhi sqarimi logjik me krahasim për ta bind atë mu, ty edhe tjerëve pas nesh. Po, ta shfrin të njeriu epshin ti në haram, a do t'ishte mëkat? Po. Ashtu si kur thash mëkat nëse e shfrin në haram, është problem nëse e shfrin në halal. Pse? Sepse me këtë vepër e mbron derin tanë dhe derin e gruës tante. Kështu Allahu dhe gjera ka kriju njeriu që të ketë nevoj mashkulli për femën dhe femra për mashkullin, dhe kur ketë nevoj mashkulli dhe femra e shfrin apo e përmbushin në rrugë që e ka shkujt, që ka caktuar Allahu dhe gjera, ishe not i badet. Madje në hadith tjetër, edhe argëtimin që e bën buri me gruën e tij gjatë ngrënjes dhe pirjes, që janë pjesë të rëndomta të romantikës islame, që fatkeqësisht njerëzit nga mosnjohja e rregullave islame, ndoshta edhe jetën martesore e jetojnë në nivel të vrasësisë, pa pas në një pjesë të shprehjeve që është të regojnë dashurin ndaj gruas apo ndaj burit, dhe lozjen dhe dëfrimin dhe argëtimin që është pjesë e afërsis me zburit edhe gruas. Dhe përka që këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vofi ahadikum vofi ahlikum sadaka, dhe kur ti ja afron ushimin të goja e gruas tënde, llogaritet sadaka. Do të edhe ajo pjesë e jetës që është nga ndoshta pjesë e rëndomta dhe intime të komunikimit të burit me gruën e vet, i llogaritet sadaka. Për me tregu se edhe kjo pjesë i shëndrohet në ibadet nëse besimtari e bën me niyet për ta mbrojtur nderin e vet dhe për ta mbrojtur nderin e gruas së vet. Edhe pastaj vijnë edhe sot njerëzit çuditen se çfarë jete do të begatshme
romantike kanë jetuar sultanët e muslimanëve të kaluarën në përmes serialeve ku ka pjesë të shumëta që janë kundërshtim me mësimet e fesë islame për shkak këtë regjisori që i ka deviju ata nga jeta e vërtetë që kanë jetuar ata. Dhe vjesët një e musliman dhe i duke shiku këto seriale që të regojnë pjesë të jetave të sultanave që ditën qëfar nivelit të lartë të jetës të begatshme romantike kanë qenë ata. Edhe u thejen shumë tabu dhe shumë paragjukime që kanë pas ata ose i kanë për muslimanët. Normalisht thamë me gjitha vareke që janë për këto seriale në pjesët ku ata vindesh me regullat e shëriatit islam, në të cilën nuk kanë qenë ata sultana, dhe pse normalisht kanë qenë njerës dhe ka pas gabime, për jo në atë formë që i prezenton regjisori në këtë film, sepse konkretisht për këtë filmin dhe më thonë sultani Sulejmani ka pas vërejtje edhe në fillim në Turqi, kur është, kur ka dalë dhe më thonë si film, sepse edhe historianët e Turqisë kam pas reagim negativ ndaj këtij seriali për shkak këtë deformimit të fakteve historike. Se nuk është, do të i gjithë seriali ashtu si ka qenë në të vërtetë jeta e Sultan Sulejmanit. Po si të qoftë, kjo të regon një pjesë tjetër që të shërova të përmendi unë, se në qëfar nivele ka qenë e i avancum kjo pjesa e intime e jetës e muslimanëve. Normalisht, është një e vërtet në qytetërimin islam të asaj kohë, ku shtëpijat janë darë në dy pjesë. Njëra pjesë është quajtur Selamlëk, dhe pjesë e tjetër është quajtur Haremlëk. Pjesa e Haremlëkut ka qenë pjesa ku kanë qëndruar gratë, vajzat e shtëpisë, ku burët e hujës kanë pasë qasja aty. Dhe kjo i ka dhonë mundësi gruas muslimonet jeton e lirë në qarkullimin në shtëpi, pa pas nevoja ajo me vendu shamin mbi kokë, pse është në mesin e grave. Që ajo tjetë dhe më thonë e lirë në jetën e saj, në zhvillimin e përditshmërisë e saj. Dhe pjesa tjetër ka qenë Selamlëku ku kanë qëndruar dhe më thonë burat, djemt dhe kanë ardhë mysafirët e hujë. Dhe nga ky, do thot, nga kjo arkitekturë islame të shtëpijave, kam betë pasaj tek na, shqiptarët, oda e burave, që ka qenë një formë tjetër e ndarjes e shtëpis në dy pjesë. Oda e burave ka qenë të dera e madhe e shtëpis, në kraun e majtë apo në kraun e djathë, varsish për rrethonave që ka po shtëpia, dhe shtëpia ka qenë thellë mrena, nobër, largë do më thonë, syve dhe larg komunikimit të musafirit me antart e shtëpis, këtë rast konkretisht me gratë e shtëpis. Dhe këtë formë edhe dhe thot granimi kanë qenë rahat në qarkullimin dhe levizit e përdishme të tyra, po edhe musafiri ka qenë rahat në qëndrimin e ti si musafir, sidomos në kohët e kaluara kur musafir lëku ka zgjatë me ditë për shkak të komunikimit për shkak të levizis dhe komunikacionit të vështir, s'ka pasat e rrug të asfaltume, e as magistrale, e as autobane, e as vetura, që ti të kesh mundësi të shkojsh për shembull deri Prishtinë, ti bësh 100 kilometra, edhe të kthehesh të njëjtën ditë, kjo që ne pamundshme. Osh dosh më thuë, ndoshta 2 ditë për me mrinë Prishtinë, e me nejtë atje 4-5 ditë në javë, që pasaj më kthi përsëri për 2 ditë në Shkup. Apo Prizren, për shembull rruga më e vështirë, e tash në këtë situatë është dashur patjetër më pas od burrash mysafirsh, ku vjen mysafiri dhe jeton komod pa ndonjë ngushticë apo vështirësi në jetën e vet. Dhe kjo tregon gjithashtu se çfarë stadiumi dhe çfarë niveli të lartë ka qenë dot jeta, organizimi i jetës tek muslimanët. Mirë. Ti kthehemi hadithit dhe mësimeve dhe porosive që mirën. Në folëm në edhe në hadithin e kaluar për dhikrin, dhe se dhikri përmendja Allahu Dhul Gjelal duke e falendrua të, duke e madhrua të, duke të regu se vetëm aj është i madhë, duke të regu se vetëm aj meriton adhurim, është pjesë, duhet tjetë pjesë për bërse jetës e besimtarit, në mëngjes, në drekë, në mbromje, para se me ra me fletë, kërë zgjohet për gjumit e kështu me lafë.
Madje edhe gjatë natës kura i flen dhe ndonjëherë i del gjumi, duhet të përmend Allahun dhul gjelal. Edhe në rotullimin e tij në shtrat, kur her pas herë i del gjumi, duhet të përmend Allahun dhul gjelal. Dhe kjo është mendja dhe zemra e lidhur me Allahun subhanahu wa taala, kur ai në çdo rast e në çdo gjendje e përmend Allahun subhanahu wa taala, ashtu siç tregonin sahabët, kanë an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadhkuru rabbahu fi kulli ahyanihi, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmendte Allahun të gjitha gjendjet e tija. Të gjitha gjendjet e tija. Nuk lente moment pa e përmend Allahun subhanahu wa taala. Dhe kjo do të jetë porosia kryesore që muslimani të kompenzon disa adhurime që nuk mund t'i bën për shkak të mungesës së mjeteve, këtë rast sadakaja. Për dhënë sadaka duhesh me pas pasuri. Dhe kjo është një zgjidhje që e ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabeve fukara, po edhe neve sot, që mos vjen momenti me thonë vallahi kisha dashur me dhënë sadaka, po s'po kam. E të kam su për nga meri sallallahu alaihi wasallam që pa dhonë pare me dhonë sadaka. Pa dhonë pare me dhonë sadaka. Ndaj vetës tante dhe ndaj tjerëve. Andaj thënja subhanallah është sadaka, thënja alhamdulillah është sadaka, thënja Allahu Akbar është sadaka, thënja la ilaha illallah është sadaka, urdhrimi të mirë është sadaka, ndalimi nga keqë është sadaka, madje edhe në jetën e përditshme të dëfrimit dhe argëtimit që e bën në halal, të logaritët sadaka. Pra mësimet, garat e besimtarve me zveti në veprat e mira dhe kujdesi i madh i tyre që vazhdimisht të bëjnë veprat mira me të cilët është i kënaqur Allahu dhe me të cilat njeriu i afrohet Allahu dhul gjelal. Dhe ka qenë gajle sahabeve, erdhen fukarat kur e panë për shembull zenginat e muslimanve, po japi sadaka, thotë, çka thonë? Po fale si falemi, po agjeroj si agjerojmë, ama ata po kanë pasuni me dhonë sadaka, na s'po kemi. Domthon shikoni ku është gajla. Jo pse ai ka, alhamdulillah që ka dhonë atij, mos e pengon as pak ajo, për kundra si jam i gëzuar, por unë po duam të bëj punën e tymve, s'm po e bëj pse s'e kam. Atëre a ka në zgjidhje? Edhe u tregoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zgjidhjen. Ky hadith ka dhe versione tjera që lidhen me dhikrin e namazit, me thonë 33 herë subhanallah, 33 herë alhamdulillah dhe 33 herë Allahu akbar, dhe të fundit me përfundu me la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa alhamdu ala kulli shay'in qadir. Dhe pastaj tregohet se kur u tha këtë zgjidhje fukarave të sahabeve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe morën vesh edhe të tjerët, edhe zenginat filluan me bodhikën. E këta erdhën për sërit e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, po falemi, po falen, agjerojmë, agjerojmë, japi sadaka, s'kemi ne kishmi dhikrin, ata sadaka na dhikr, po tash edhe ata po bëjnë dhikr, dhe për sërit me di që ata janë paranesh me veprat mira, po japin, as kemi, e tha, shka tha, dhalik e fadlullahi ju ti me njësha, e tha, kjo është begati, dhunti Allah t'i e kujdenë Allahu ati, pasurin. Thesh, domthon, Allahu kështu e ka ndarë riskun tek njerëzit. Dikujt i ka thon shumë, dikujt i ka thon shumë, dikujt i ka thon mesatarish, dikujt i ka thon pak, dikujt e ka lënë fukara. Allahu kështu ka saktu. Dhe ka thon, po dënte Allahu. Do t'ja jep kë riskun me bollëksë si njëri. Po domthon, masi unë s'kam, dije se Allahu ka dashur me bo dallimet e njerëzit edhe shtresa për nxjerr shesh urtësi dhe për nxjerr shesh mirësi të lloj-llojshme të ndryshme që ndoshta neve nuk na kujtohen në momentin kur jam fukara apo në momentin kur jam zengin. Mësimi dhe porosia tjetër është kuptimi i gjerë i nocionit ibadet në islam. Se ajo i ka plën të gjitha veprimet e njeriut, madje edhe ata që janë si ushqimi dhe pija, por shumë gjëra të rëndomta të jetës. Nëse ka njeriu një jetë të mirë dhe të pasër madhë vepër, i shëndrohet në ibadet.
Andaj nëse ju kujtohet të dersi I parë që kemi majt në këtë libër. Kapitulli për niyetin, edhe hadithin innamal a'malu binniyat, veprat vlerësohen sipas qëllimit. Para dy vjetëve. Kemi thonë se niyeti bën dallimin mes ibadeteve. Çfarë ibadeti ki për qëllim me bo? Dhe kemi thonë se niyeti edhe adetet I shëndron në ibadet. Për shembull, që kemi përmen atëherë, larja gusli, larja e trupit është vepër e rëndom që e bën njeriu për të pasur trupin e ti. Ama me niyet, kur e bën niyet ditën e gjuma, si dje për shembull, zgjohesh në mëngjes edhe lash, për të pasur trupin tanë, për e bën niyet, që këtë gusl të bësh për ditë të gjuma, që të kam supe nga meri sallallahu aleyhi sallam të lash, ki gusëll që është vepër e rëndom e pastrimit të trupit tëndë, shëndrot në ibadet. Andë njeti edhe adetin e shëndrot në ibadet. Edhe këtu, gënja dhe pirja, ushimi, nëse ti e bën me njet që unë e ta, që të forcohen fizikisht për të mujt me bo ibadetin mirë, gjatë natës, namaznate, apo gjatë ditës agjerimin. Edhe ajo ushim, edhe ajo pije, të bëhet të shëndrot në ibadet. Dhe për këtë shkak, ulemat pastaj të kaluan kanë thonë se edhe gjumi I alimit është ibadet. Gjumi kujt I hoxhës, I alimit, është ibadet. Pse? Sepse pushimi I hoxhës është për të marë forzë dhe energji që brenda ditës të jep mundësi muslimanve të pyesin e të jep përgjigje dhe të jep mundësi muslimanve të mësojnë për gjërave që nuk I din, për të mësojnë gjëra që nuk I din. Dhe kështu ka qenë, domethënë vazhdimisht në historinë islame, do thotë preokupimi I ulemave me ilmin dhe përhapjen e tij, angazhimi I madh që u ka shëndru edhe gjumin në ibadet. Dhe kjo domethënë është më së qartë tek ata që e kuptojnë fen dhe I kuptojnë mësimet e fes. Sa Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithashtu shpërblehet për braktisin e gjunahave ashtu si kurse shpërblehet për veprimin e veprave të mira. Pra edhe braktisin e gjunahit që ndoshta dikush nuk e zënë që është vepër pozitive. Mirë po edhe ajo I logaritet tek Allahu subhanahu wa ta'ala nëse njeriu e braktis një gjunah për hir të Allahut, sikur që kam në hadithin e pejgamberit sa kush e vendos ta bën një vepër të mirë dhe nuk e bën e ka një sevap. Kush e vendos me bën një vepër të mirë dhe e bën I ka 10 sevape. E me radh. Dhe kundërta, kush e vendos me bën një të keqe dhe nuk e bën e ka një sevap, se ka një gjuna. E ka një sevap. Dhe kush e vendos me bën një të keqe dhe e bën e ka një gjuna. Normalisht tek pjesa e dytë kush e vendos me bën një gjuna dhe nuk e bën, ka thonë ulemat, nuk e bën nga vendimi I vet, jo nga pengesa. Për shembull, dikush është nisë me shku me vjedh një dyqan. E ty afro dyqanit të pasë njerëz I ka për rrethi, aty është për shembull një polis duke ndejt. Ose është dyqani I mshelt me shumë drina që ai nuk e ka ditë, ka mendu se ka ma pak drina dhe shkon edhe shef se s'mundet me vjedh, a ditë dhe e len vjedhjen. A e shkuat ti një sevap, nuk I shkuat. Se kese kalon vjedhjen, pse ka mujt, tu mujt. Pe kalon vjedhjen, se s'ka mujt. Anda I shkuat gjenahi, I plotë, sikur se me pas. Bo, po du me thonë, islami edhe praktisin e gjunahave, me dëshirë dhe vendoshmëri, të shënon sevap edhe të shënon shpërblim. Del shesh edhe mësimi tjetër, raportet mes muslimanëve. A kanë qenë raportet mës muslimanve si janë sot në nënçmim nga pasaniki fukaras dhe zili nga fukaraja për pasanikin? Sot kështu janë raportet. Pasaniku po flasë për atë që se njef islamin edhe që se madhënën Allahun bujera dhe nuk I dinë regullat islame. E nënçmën fukaran, e përbuz fukaran, e shkel fukaran, nuk din me I net afër fukaras, me ndimu fukaran. Dhe në anën tjetër, fukaraja ja menon të keqën zënginit, ja ka zili zënginit,
mundohet me vjedh zënginin, mundohet me bo dam zënginit. Pse? Prej inatit që ka, prej paafsisë së vet. Edhe krijohet çka urrëtie mes njerëzve. Kështu është në shoqëritë jo muslimane. Edhe në ato muslimane ku s'ka fe, ku s'ka din, ku s'ka ibadet, ku s'ka njëjtë rregullave. Tek sahabët s'ka pas, kanë ardhur fukarat, hiç s'ka thonë pse ai ka unë s'kam, a s'ka bëhet mohabet hiç. Dhe që kam një gale, ai po e bën se vop unë se ne bëj. Shikoni, do të ka pas çka gara me stymve për vepra të mira dhe e ka brengos fukaron, pse unë s'muj ta bëj një vepër që e bën ai, vetëm që kam unë brengos. Ati e ka dhënë Allahu dhe të hep. Alhamdulillah, s'prish punë. Unë s'kam bëj sabër, s'prish punë. Se nuk di cila gjendje është më e mirë për ty. Mo e men. Nuk di cila gjendje është më e mirë për ty. A që je fukara, a pse je zengin. Dikush mendon se me konë zengin është më mirë. Shumicë e njerëzve kështu sot mendojnë. Edhe pse ndoshta realisht me shikua dhe me analizu për ty me qenë fukara është më mirë. Pse? Se me dhënë ty Allahu pasuri i habitesh, edhe haron xhamin, haron Allahin, e haron punët e mira, edhe i pash mas shijave. Dhe kemi na kësi shembuj të djemve të ri, të njerëzve tonë që kanë qenë normal, kanë qenë fukara, vaqeli Allahu deri në riskot, u hupën. U dhanë pas gjunave dhe punëve të liga dhe u hupën. Edhe normal që hupin edhe bereqetin edhe pasurin. Kështë që ti, je razi ma që të ka thonë Allahu dhe gjallë. Mëse, normalisht, puno, mundohu, për je razi me atë që të ka dhënë Allahu, kjo është kënaqësia më e madhe dhe pasuria më e madhe. Gjithashtu premtimet e porosive delën shesh lehtësia e kësaj feje, o vëllazni. Kjo feje është e lehtë. Nuk ka vështirësi në te, për atë që e njeh, e din, edhe praktikon. Dikush thotë vëllai shumë vështirë 5 hendit më fal. Është vështirë për atë që ja bën shejtanit vështirë. Am për muslimonin është e lehtë bile bile e pret me padurim. Si ka mundësi që një njeri, për shembull, vjen një këngëtar i njohur me famë botnore me padurim e pret një ri dhe e re ditën kur shkoje kyt morë pjesë koncertin atij këngëtarit. Apo vjen një artist i një serialit të ndryshëm edhe dalin 5.000, 10.000, 15.000, 20.000, djemë e 3 edhe 3 edhe e presin edhe mendojnë se me atë kanë bënë e punë të madhe. Ashtu edhe ma shumë se kjo besimtari me padurim e për të gjënë amaz që të hynë te dhe të knaqët duke bëjë i badet Allahun kryusin e qeve dhe tokës dhe të shprejë falëndrimet e thella dhe të shumta për të mirat që Allahu vazhdimisht e hap atij njeriu. Andaj kjo feje e lehtë. Dhe muslimani gjen shumë forma dhe mënyra të cilat e bën ibadet Allahun subhanahu wa taala. Gjithashtu del barazia në detyra dhe obligime mes fukarave edhe zenginave. S'ka me thonë vëllë unë jam zengin i iki tatimeve, e fukaraja paguj tatime. Ose e kundër ta, zëngini pëse ka pasuri, ka borgja dhe obligime, ma shumë se të fukaraje që s'ka pasuri. Të gjithë në obligime, të gjithë karshi obligimeve të Allah të janë barabartë. Edhe ti edhe ai keni mu falë, edhe ti edhe ai keni ma gjëru, edhe ti edhe ai keni me falë drejtë, edhe ti edhe ai keni me respektu nënë dhe babë, edhe ti edhe ai keni me lërgu pjarome, nisoj. Përja shtim që janë disa ibadete ku është kusht pasunia. Ajo bjerë për fukaraz i medet borgë të nginit. Për shemull haqji. Haqji prej kushteve është edhe me pas pasuni. Kush ka pasuni shkon. E ka borgë me shkue. Kush s'ka se ka borgë. Mirë për shkan dodh. A shkon haqj aj që ka pasuni. A për shkon haqj aj që ka zemër. Edhe vullnet edhe dëshirë. Shkon aj që ka zemër vullnet edhe dëshirë. Pse? Se na ku shkojmë në haqj 3 milion, 5 milion njerëz dhe si janë këtë zengina. Se këtë zingina. Edhe ka shumë zingina që i njohem në vendet tona që s'kan shku në haqë kur. Dhe më nuk shkon në haqë aj që ka pare. Po shkon në haqë aj që i donë Allah e dhul gjelala dhe me konë fukara. Edhe ja mësonë Allahu subhanahu wa ta'ala me shku. Se na kemi rastet të shumë zinginave që s'kan shku hiq në haqë.
ose ka shku një herë dhe ka lënë edhe ka kryer obligimin e vet. A nëndi dhe gjejmë na fukara që për vjet nështë a shkon në haqë. Apo gjdo 2-3 vjet shkon në haqë. Dhe shkon në haqë e që donë, jo ajë që ka pasuri. Por, i metet borç ati që ka pasuri, si bëhet borç ati që s'ka pasuri. Gjithashtu dërshesh urtësia e muftis, e hoxhës, e pedagogut, edukatorit në udhëzimin e ati që ka nevoj për udhëzime dhe sqarime. Sidomos, të njeriu që shqetësohet pse s'mundet mi bo do punë të mira që i bëjnë të tjerët. Edhe kur vjen një njeri te ty me të pyet, o hoxhë, be kam një hall. Cili është hall? Vallaj be filoni po bën ibadet më shumë se unë. Si ta mrinjat? Apo ma ke kjo sot rrall, shumë rrall. Ma halas ka, domodin ose shumë rrall në rastin kur vjen një gjë mëvon, o hoxhë. Ku më ardh me të vetë filonin e kam shok. Ai sa boi për ditë të fal xhami, unë s'po mu, ç'i shtja boi. Ai për ditë për lexon Kur'an, unë s'po mu, si t'ja boi. Ai tonë të ndajëron, unë s'po mu, si t'ja boi. Ai po është bamirës ndaj nonës edhe babës, e unë pak po sjell na keq, si t'ja boi. Ai po fal namaz natë, unë s'po mu, si t'ja boi. S'ka kësi rastet, muslimanve që e kanë gale se shoku i vetë ja shkojnë punë të mira. A kemi shumë raste ku njëzit vinë se i në valaj ku po shok jam gjithë nëmë të si të pëjtë unë. A i ka bo pasur një unë e meta si t'ja bëj. Për kësi punë të njës ka pytja, për punë garav në heret në ka fatkecisht, edhe normalisht kur vjen një shqetsum se shoku i vetë, kolegu i vetë, ja ka kalin një badete, ti duesh me ditë se si me orientu atë që atë energji që është shëndru të aj, të arretosh ka hejri dhe ka i mira. Dhe gjithashtu premësimet porosive që dalë nga kjo ditë është se krahasimi si metod, analogjia, si metod fetare e ka përdor pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ulejot, ulemojnë përdor në sqarimin e gjërave. Sikur se tha, nëse kishte shfryje e fjeve të haram a është, po, gjithashtu nëse shfryje në halal është se va për krahasim të dy gjendjeve për me dhonë një rezultat dhe konkluz të tjerëve.